Ministri I Brendshëm Sandër Lleshaj në Komisionin e Ligjeve ka thënë se të gjithë punonjësit e policisë që janë në moshë të thyer do të zëvendësohen nëpër shkolla. Ministri I Brendshëm Sandër Lleshaj tha sot në Komisionin Parlamentar të Ligjeve se të gjithë ata punonjës të policisë që shërbejnë ruajtje në objekteve dhe janë në një moshë të thyer, do të zhvendosen nëpër shkolla. Ministri I bëri këtë deklaratë nisur edhe nga incidentet që ka pasur me institucionet e arsimit, por nuk dihet nëse kjo është mënyra e duhur për të zgjidhur sigurinë në shkolla. Kujtojmë se një ndër ngjarjet e fundit të ngacmimeve seksuale në shkollë përkiste një roje private në një shkollë në Kamës që ishte I thyer në moshë. Me moshë të madhe, të cilët mund të kalojnë për të kryer detyrat në funksionet e ruajtjes së objekteve në kuadrin e strukturave tjera shtetërore. Dhe qeveria po përpiqet tani të paraqesë një iniciativë të re lidhur me sigurinë në shkolla. Ju dini kemi patur disa incidente, probleme sigurie dhe ne mendojmë që një pjesë të punonjësve të policisë që kanë qenë në strukturat të ruajtjes së objekteve, të cilët janë në një moshë të thyer etj., mund të kalojnë të kryejnë detyra edhe në struktura, jo si punojnës policie, si punojnës të sigurisë në këtyre objekteve, duke ruajtur trajtimin financiar dhe kushtet tjera. Këto janë dy motivet kryesore ose nevojat kryesore që kemi ardhur tek ky nen. A do ta lëm apo jo në vullnetin e personit, këtë e kemi të hapur për ta diskutuar në nivelin e qeverisë, që kemi se si do të jetë procedura, me kërkesë apo edhe pa kërkesë. Të dyja janë hanë diskutim dhe por e kemi lënë të hapur për ta diskutuar në nivelin e qeverisë dhe besoj që qeveria do ta ketë përgjegjësinë për të marrë një vendim të drejtë në funksion të edhe të drejtave të personelit policor, i cili nuk preket kurrësi nga transferimi. Përkundërzi, ne mendojmë që transferimi do të jetë një arsye për promovim, do të jetë një për shumë prej tyre do të kreditohet pra. Shërbimin në Ministrinë e Brendshme apo në strukturat tjera shtetërore do të kreditohet në procesin e promovimit të këtyre punëve. Nuk do të jetë degradim, do të jetë promovim. Deklarata e tij pritet të ngjallë debat në shoqëri dhe grupet e prindërve dhe të nxënësve, duke marrë në konsiderat ngjarjet e fundit.